2 marsi ka tani më vendin e nderit dhe na nxit dita ditës për më shumë dashuri, vllazi midis njëri tjetër. Motra dhe vëllezër. Pavarësisht frymës dhe bedisë festive të sotëm, unë gjej rastin të them se këtë teknishan e vullnetojnë në botë. Këto ditë janë lutur për shpinën e pafashme të 50 besimtarë muslimanë që u vranë në xhami në Zelandën e Re, ndërsa ishin duke falë namazin. Dhe të prejnë në paqe shpinën e tyre, duke na dhënë një detyrim më tepër të bashkohemi pranë besimit, duke dënuar me forcë çdo akt dhune apo terrorizmi ekstrem. Gjithashtu kjo faltore i bërthie sot politikës shqiptare të përmarrë sa më shumë shembëve të udhërsisë, të mirësisë, të modeleve tona fetare. Ne lutem Zotin lartë që kjo klasë të mendojë të punojë për të çuar kombin një të ardhme sa më të mirë dhe jo të mbarë në vend numëro këto realitetet të trishtuara. Po kështu u themi të rive shqiptarë, të mos e braktisë Shqipërinë, po të rinë këtu, edhe përmes dallëve dhe të marrin duar fatin e tyre dhe të kombit. Se vetëm ata mund të bëjnë diçka të tillë. Edhe një herë gëzuar 22 marsin, ditën e bekuar të Sultanit Vrusit. Zoti ju bekon të gjithë. Amin. Më lejoni të filloj ceremoninë për nder të datës së Imam Aliut. Fjalët e profetit tonë të madh Hazreti Muhammed alayhi salam, që ka thënë në hak të kryetarit shqiptarëve Hazreti Aliut Kerimullah Hoxha. Si arriqo Ali, gjallëria dhe vdekja jote është me mua. Dashuria e Aliut është shpëtim nga hipokrizia. Dashuria e Aliut është shpëtim nga skëtera. Dashuria e Aliut është një bamirësi që asnjë faj s'mund ta shlyejë. Dashuria e Aliut e ha faj si zjarri që ha drurin. E drejta Aliut me këtë kënd është si e drejta prindve mbi fëmijët e tyre. Më i miri vllazërisë time është Aliu dhe më i miri xhaxhallarët mi është Hamzai. Zotëria dhe i pari arabe është Aliu. Aliu është vllai im të botën në botën tjetër. Aliu i biri Butalibit, zotëron sekretet e mia. Aliu është për rrënjës sime dhe Xhaferi për degës sime. Aliu është e beja e diturive të mia. Si unë që jam i pari këtij kombi, është dhe Aliu i para ti. Aliu në trupin tim zëvendin në kokë. Aliu është duk derët e mia. Aliu plotson premtimet e mia. Aliu është për meje dhe unë për ti. Dhe ai është i pari i çdo besimtari. Aliu është pjesëtuesi i skëterës. Aliu është më i preferuar i njerëzisë. Kush dyshon për të, është i pabesueshëm i Zotit. Aliu është për meje dhe unë për ti. Derët e mia unë dhe ai paguaj. Aliu ndër besimtarët është si mbretëresha e Bletës. Aliu duken paraj si ylli i mëngjesit. Aliu fundë krye është i plotësuar me besim. Aliu është i Zoti i hauzit tim ditën e gjykimit. Aliu dhe antarët e tij janë fituesë ditën e gjykimit. Aliu është i pari i gjykatës dhe i bei është kënduesi. Aliu është i pari të drejtë dhe vrasit pa bindurve. Parathënia e fesë besimtarët është dashuria e Aliut. Lajmëroj se ai që do Alin të përgatitet për të hyrë parajs. Ai që dëmton Alin më ka dëmtuar mua. Ai që urren në ibën tim është hipokrit. Ai që ndar për Alin është ndar për meje, dhe ai që ndar për meje është ndar për Zotin. Ky është Aliu që mishi im është mishi i tij dhe gjaku im është gjaku i tij. Mos e urreni Alin, se ai është i bashkuar me fuqinë e Zotit. O Beride, mbas me i pari juaj është Aliu. O Ali do të pësosh pas me, po mos lufto. O Ali, Zoti madh, ty dhe farëvizin tënd ju ka falur. O Ali, ti mas me zgjidh kombit tim konfliktet tyre. O Ali, ti do të orientohesh për në rrugën time. O Ali, ti e për mua si harruaj për Musan. O Ali, ti mas me i pari mbi çdo besimtar. O Ali, do luftosh dhe do vritesh. Lum ti dhe ata që vreton dhe dashurojnë ty. O Ali, i mirëbërës dhe bujar. O Ali, nuk të dashuron ty përveç se besimtari dhe nuk të urren ty përveç se i pabesuar. O Ali, ti zëvendin e Qabes. O Ali, ti do të lash trupin tim dhe të paguash borxhin tim. O Ali, ti e zotëruesi të botës atë botë. O Ali, ai do ty më ka dashur mua dhe ai nuk do ty nuk më ka dashur mua. O Ali, e porosis, sillu mirë me arabët. O Ali, ti dhe antarët tu do të jenë gjithmonë në uzurin tim. Unë jam i pari djemve të Ademit dhe Ali është i pari arabëve. Unë jam friksuesi dhe Aliu është treguesi rrugës së drejtë.
Unë jam shtëpia e diturisë dhe Aliu është porta e saj. Unë jam shtëpia e diturisë dhe Aliu është porta e tij. Unë dhe Aliu jemi prova e Zotit mbi robët e tij. Unë dhe Aliu jemi për një pemë dhe njerëzia janë për një pemë të ndryshme. Për 3 persona marrëndjet parasa. Për Alin të birin e Butalibit, për Amarin të birin e Josidit dhe për Selman Farasin. Unë jam shtëpia e diturisë dhe Aliu është porta e tij. Ai do diturin, ti drejtohet portës. Ai nuk do të mirë Aliut, nuk do të mirë time. Ai që nuk do të mirë time është i pabesueshëm. S'ka të drejtë njeri me hyrëfaltore pa pastruar përveç meje dhe Aliut. Mos dyshoni për Alin, se është më i rrepti në besimin e Zotit. Më i ditë në komentim pas meje është Aliu. O Zot, ndërroj atë që ndërroj Alin, i pari që u falë me mua është Aliu. O Alin, ti e më respektush mbi tyre. U falë në njët për mua dhe Alin, 7 vjetë para se të lindesh njerëzia. Shembulli i Aliut në Koran është si kur nuk Allahu. Por të mos ishe krijuar Aliu, Fatimea nuk do të kishte bashkët. Çdo profet ka pasur zëvendës dhe tashmimtar. Aliu është zëvendësi dhe tashmimtari im. Aliu është me Kuranin dhe Kurani me Alin. Janë pandar deri sa të kthehen në Aus. Agitatorët e fesë kanë qenë 3. Për Musan ka qenë Jusha, i biri i Nunit. Për Isan ka qenë Sahibi Yasin dhe për mua është Aliu, i biri e Butalibit. Ai që kënaqi me durinë e Ademit, me kuptimin e Nuhut, me karakterin e Ibrahimit, le drejtohet Aliut të birit e Butalibit. A nuk jam unë në izjerë besimtarve, i parë të kom që jam unë dhe Aliu është i parë ti. Kush do Alin ka dashur mua, kush më do mua ka dashur Zotin. Kush urren Alin ka urryer mua, kush më urren mua ka urryer Zotin. Kur do të vi dita e gjykimit të përgjithshëm, do të thirrem nga mesi frymën hynor. O Muhammed, sa të mirë keni bërë atit Ibrahim dhe vëllait Ali. Qëndresa dhe rezidenca Aliu në përpyrje e ndekut janë më të vlefshme se veprat e kormit tim deri në ditën e fundit. Ai që do të përfitojë nga dituria e Ademit, nga binësia e Nuhut, nga urësia e Ibrahimit, nga serioziteti i Musait, nga fjala e Isait, le drejtohet Aliut të birit e Butalibit. Përmendja shpeshherë e Aliut është një falë ndaj Zotit. E drejta është me këtë. Këtë fjallë ka thënë profeti duke dalluar me gisht Imam Alin. O Zot, ndihmoj atë Imam Alin. Ai që më beson dhe vërteton mua, dhe të pasoj Alin dhe ta besoj, se besimi i tij është besimi im, dhe besimi im është besimi i Zotit. O Ali, ti je i pari pas meje që do të kasësh në portën e Parajsës, dhe do hysh pa llogari. Natën e Minajit tek im Zot më thanë këto 3 grada për Alin. Është i pari muslimanëve, kryetari të bindëve, urrëfesit lumturve. Zoti i Madh për ditë më urdhëroi një për Alin. Inteligjenca orkestruar në 10 pjesë, 9 pjesë ka Aliu dhe 1 pjesë gjithë njerëzia. Të parë do të vinë para se ato grupe. Unë, ti, Hasani, Hyseni, të pasridhit tonë, bashkëshortët tona, antarët tonë të së djatës e të së martës. Po t'je se toka dhe qiet vjen balans për peshim, peshon më shumë besimi i Aliut. Sikur të përmbledhë njerëzia dashurinë e tyre rreth Aliut të birit e Butalibit, nuk ishte përse të krijonte Zoti skëtarën. Ai vdes me urrëtin e Aliut në zemër, vdes i pabesueshëm. Shikimi në fytyrën e Aliut është një falje. Qëndrimi i Aliut në lutje me anën të birit e Abdullah është më i preferuar nga falja e gjithë kombit deri ditën e fundit. O Ali, Zoti i Madh ju ka pajisur me cilësi që nuk e ka një botë, e cila është moslakmia në shihet e kësaj bote. Që kjo nuk përfiton gjë prej teje. O Ali, sikur gjithë njerëzit përfitojnë cilësitë e nevojshme për të ofruar tek Zoti, ti me cilësitë e tua që kaluar ata, pasi ke përfituar gradat më të larta në këtë dhe atje. Zoti që më dhënë Aliun të birit e Butalibit të parën e pastruar nga mëkatet si një kulluar. A që do Aliun në zemër, ka një të tretën e shpërblimit të këtij kombi. A që do Aliun në zemër, me gojë, me trup, ka të gjithë shpërblimin. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, vdes dëshmor. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, vdes i falur. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, vdes besimtar i plotësuar. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, e paralajmëroi në ëngjël e vdekjes pjesëmarrët e tij paras. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, dërgohet paras me ceremoni, siç dërgohet nusja te bashorti i saj. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, i hapen 2 dyert në paras. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, varri i tij bëhet vend vizite e ëngjëlve. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, vdes në rrugën time. A që vdes me urrëtitjen e Elibetit tim,
vjen ditë e gjykimit para publikut duke patur shkruar në bardhë i larguar nga mëshira e Zotit. A që vdes me urrëti e libertim, vdes i pabesueshëm. A që vdes me urrëti e libertim, nuk merr pjesë dhe nuk shihon parajsa. Unë jam i fundit profet dhe ti Ali je i fundit në këmbës. Mbas me do të njas një grindje, po ju mbani anë Aliut, të birit e Butalibit, sa i është i pari që më besoj mua dhe do jetë i pari që do më përfaqësoj në ditën e gjykimit. A është besniku më i madh dhe është më i dalluar i këtij kobi. A është mbreti i besimtarëve, kurse pasuria është mbreti i fëmijëve. A që do alin në gjallëri, siguron Zoti ditën e fundit të gjykimit. Ky është Aliu i pari besimtar i njerëzis dhe i fundit besnik të rrugës të rrugën time. Dhe i pari që do të rrihet në ditën e fundit. O Ali, ti je më këmbësim, lufta jote është lufta ime, qetësia jote është qetësia ime. Ti je imami dhe ati 11 imame, të cilët janë të pastër të pafajshëm. Dhe në mes tyre është Mediu, i cili do të mbush tokën me drejtësi e me bindje. Merr ai që urren ju Ali, një person që të dashuron ty dhe bidet tu, por të Zotit futet në barkun tënd dhe të bidet tuaj dhe merr pozita të larta. Kjo Ali e pjesëtuesi i skëterës të dashurit tuaj fut paras dhe kundërshtarët e tuaj në skëterë. O Ali, unë jam qytetar i Ris, je porta e ti. Mashtron që thotë se ka hyrë në portë, ka hyrë në Mashtron që thotë se ka hyrë në qytet, pa kaluar në portë. Ali është qyteti i rrugës drejt, ai që hyn, kalon dhe që largohet humbet. Unë jam qyteti i Parajsës, dhe Ali është porta e tij. Ai që do Parajsën të drejtohet nga porta. Ali është për me dhe unë për ti. Mishi ti është për mishi tim. Gjaku ti është për gjaku tim. Dhe ndaj meje zëvëni Harunit të Musajt. Oj misëri me, dëgjoj dhe të shmo, se ky është Aliu i pari i muslimanëve. Ai që lufton Alin, ka luftuar Zotin. Ali është për me, se vetja ime. Ata që bin ati, më janë bindur mua. Urrëti Aliut që faqja si pendim, ose pamirësi nuk e shlyen. Këto janë qindëdhjetonjet e profetit për Imam Alin. Nevruzi, Mevludi Aliut. Qelni sy të shikoni jetën si u bë, flet, të lexoni botën Gjermënjë, mirë se vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, Nevruzi Sultan, pa shikoni gjithësinë me sa bukuri, so po preti mamalinë me gaz dhe liri, mirë se vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, Nevruzi Sultan, me mëndafshë hapësira dhe në kaltërsi, ka veshur rrobat të mira për shumë mëzili, mirë se vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, Nevruzi Sultan, si disa trupat të arta duken për sevda, yjet me pet katë zjarta me shumë vërgjela, mirë se vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, Nevruzi Sultan, dhe ujë në ca më tepër me buje feston, nuk është shihet ylle tjetër kyshky lullëzan, mirë se vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, Nevruzi Sultan, i është qelur fytyra si para zbleron, me shumë mira ngjyrat zemrat na kërkon, mirë se vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, Nevruzi Sultan, ka buqitur pasurit me plot gjallëri, gjithë me këmbë këtë ditë bëjnë brohori, mirë se vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, Nevruzi Sultan, po leqine po festojnë qojnë madhështi, emrin në shahut lëvdojnë Imamin Ali, mirë se vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, Nevruzi Sultan, edhe në qa më të qelur sot të bëjmë beli, kemi piri, jemi dehur me ashke zeli, mirë se vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, Nevruzi Sultan, me zemra tonë atë gjëra kurri Zoti vet, themi luqë soli era shahun vilajet, mirë se vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, Nevruzi Sultan, ne më të kulluar që njohi ma Zot, jemi ca më të gëzuar që stregohet dot,
mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, merhaba, Novruzi Sultan, gazin tonë që nuk thuhet, kërkush se dallon, shpreja jonë nuk këshuhet, Zot në vetë kërkon, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, merhaba, Novruzi Sultan, dhe mi gjithë këto të mira ty o të rabi, letë të djegi dëshira për Shahun Ali, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, merhaba, Novruzi Sultan. Mevludi Ali. Sot është dita që ka lindur flamurtar i Umetit, më i madh shijtor i Umetit Muhamedit, ndonse ne me syrin ton tani më se shohim gjallë, po është pra për hera për ata që e kanë marrë. Ali Zoti e krijoi që kurse krijoi dritën, para se miliarda hyj në përqie u vërtitën, para se miliarda hyj u vërtitën në përqie, para se Ademi Gjakut i patriotit në përdej. Perëndia udhëroi që në botën e mjeruar, dhe të zbesa liuti si një frymë e shinderuar, dhe të sjellë kësaj bote bukuroshen pranverë, që të ngjall ato që koha i ka tharë e ka thyer. E kështu Aliu zbriti me dhurata që nga qielli, i pajisur me të mira, i garkuar me rrezë dielli, e u qenë fletë lule, luzoj bota mbar, që të shohim Perëndin gjithë ata që se kanë parë. Zot o Zoti qofshi falë, na nuk dim të vemi tutje, ki mëshirë dhe prano këto lotë këto lutje. Gjithë lavdit dhe salavatet, ja dhurojmë pejgamberit dhe Ali Mirtezait, dritë e ditës mansherit. Në fytyrë të pranverës, në fytyrë të një xhamani, shihet mirë Perëndia, po ashtu si eto xhani. Çelet theta, çelet lulja, çelet jeta në mban, ky është Aliu vetë dhe i thonë Novruzi Sultan. Se sa emra që jetan ata burra me iman, duke nisur nga Ademi, gjithë ata i shuan ran, Shahi Merdan, Sefi Yezdan, Haqimi Hikmillah, La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Ne u falim të dyve me një shpirtin zjarë flak, ne u jemi valë të plurë, basë jemi hak në sak, dhe të duken dy veta, po i zura nga të zësh, kush ka sy me shtatë zjarë, i të dyve u shënjësh. Urdhëroj madhi Zotë, si në ato të jona fe, që të linë Shahuin më i madhi halife, e kështu në linë prisi, a qas dhe veranisi, faqje dhe të stolis me të mira paraisi. Zotë o Zotë që është i falë, na nuk dim të vemi tutje, ki më shirë dhe prano këto lote, këto lutje. Gjithë lavdit dhe salavatet, ja dhurojmë pejgamberit dhe Ali Mirtezait dritë e ditës masherit. Faqje dhe të stolis, te për te me bugurira, me të mirë dhe me të mira, me urira bugurira, gjithë të mirët e i vallah, dhe kështu Allah, falet zogu në përdega dhe dervishin dërgja. Në shdo për një mimber, në shdo për një faltore, vine falen zogje zoga, madhëri synore. Në një zogë një fakir, në një stjepe i të i birë, ku që të vale një ashku me dedja i madhi pirë. Ja Ali, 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 ja Sane, ja Husen, o t'i ashkët i flak, që në zemë por azjen, shenjtorët rëtërëtu, juve bërë frutur, ju si dita në si brënda, si për thamë në zemë frutur. Ali Zoti e kryoj, që kurse kryoj dritën, para se miljarë dijej në përqie u vërtitën, para se miljarë dijej u vërtitën në përqie, para se Ademi Gjakut i patriotit në përdej. Pas andaj një re zez, i radjeli pas e pas, Raminurin Aliu, ky katili qerbelas, mote jeta ka plagosur, sa në vete buza prapa, qame s'kam të sosur. Në tabani e libetit, le t'jemi ishte bot, le t'i ndere për imanët, kur e kur nuk vede kotë. Kur e kur nuk vede kotë, le t'i ndere në mejdan, ja Ali Mirtezai, ja Husen e ja Hasan. Zotë o Zotë që është a falë, pa në thua qysh dhe si kur zonë e të liblisi, kur e të e zëbusi, si kur zonë e të mavia dhe e zidi trator, dhe vedorë me të të tënde, një glamurin e nërë. Si mavia dhe e zidi, ja katili, bir katili, bar katili nuk ndohet, a jeti i nërë ta lili. Një iblis, e shok iblisi, far iblisi, fe iblisi, s'mu të matët kur e kur, në flamura paraisi. Si pra ndodhen ca fetar, musliman të qërollisur, thonë na via u gabua, pa ndashtuat të anëtisur. Kjo është njërë sikur kjo është edhe dreqin me laqe, për të tjilë fjallë mëkati, s'kemi vënd në të qe. Të këtilë më katarë, si qas vëndit e kuvëndi, tojbje, jarabi, luaj e vallan nga vëndi, dhe me asë kemi një asë, të kujtojmë Aliun edhe, në ta pranë e libetit, dhe të bjenë gjithë për dhe. Urdhërojmë madhë Zotë që të linin me qe, më madhe shintore, më madhe me laqe, më madhe buguri nore, fati me zera shenjë, dritë e ditëve hynore.
kryezoj në këtë botë, kryezoj në parajs, dore sajë është që luret në njëse që ndisë, qanë i luret, qanë i fletë, qanë i zërë mes për mes, aty brenda gjenë fytyrin e Hazreti Fatimes. Fatimes zëra shenë, ajo ishte ashtu si ishte, edhe sot paras, që njës lulle në lullishte. Si pasurit hatë të atit, ju përgjigja liu lepe, pas andaj bërisit, pa i para të gazepe. Nuk i pa të gazepe, gjitha to që zot e zot, e kush mundet të tregoj, ato vajgje vajelot, pra dervishi përvulluar, gjenë në prak të hajretit, është e mwete drobisava, shërbotori e libetit. Kur përkohar që e djelë, në këtë faqëm që mërë, këtë që mërë në shtatë gjyra, e ka hemi në Uliver. Uliveri e Vala është një besi koqabes, është kutimi për vëllënës i së shëtës Fatimes. Thot Teurati, thot Ungjilli, si të mos Kurani unë, Zotin Gotin e Këveri, du më thënë vetëm qynë, du më thënë vetëm vërë, dhe më këta qiri, gjithë si ato për te, me gjithë me gjithjej. Nëse fundë e vetë Zoti, si një nërë që s'ka të sosur, edhe e fundë zemën e njeriu të përsosur. Ku di digje zemëzjarë, ku shka madhë të dasho, ku shka synë në 7 dita, vetë le të një. Ku në pusin e vakiret, ku si të shive Zoti, ne i themi i valla, më në pikën e një loti. Atë qast që i Zoti me miljarda për të thurë, atë robi e gjenë brenda edhe një gërëdhur. Ashtë ku do dhe ku do herë, ne kemë parasysh, nuk është punë një fekiri që të kemi si e qysh. Vetëm dim që është pa fillim dhe pa fund, lahë, ilallah edhe heshte mos u tund. Perëndia që duhet, po që shivet madhërisht, me qka bërë, qka kryuar, na ka folur dëmshurisht. Na ka folur dëmshurisht, a i sa duhet dhe sa desh, na fakiret e valla, na kemi vatë në vesh. Për mes gojës Ademit, të Ibrahimit, të Musajt, për mes këtës e Dautit, për mes lotit të Isajt, për mes fjallës hake sakt Muhammed Mustafa, u zbulua vërteta e alimit e Zajt. Për mes gojës e Resulit, ka lo e frima shenjë të hatë, ka lo pika pirisht të Aliu fil e flak, të Aliu flak e fil, me të gjbire, me të lil, dek me dek, e flet me flet, të rëndafil me të rëndafil, të Hasani, të Huseni, dhe të Këzeni Labedini, frumëzuar nga Perëndia dhe nga prisi këti dini. Dorë pas dore, kërë mas gojë të imamit 12, u zbulua vërteta me gjithë prisin e vërtet, u zbulua vërteta e të vërtetit, u zbulua qërësi jetës edhe qërësi gjenetit, u zbulua vërteta e më të mirë e sugjin, me zahiri, me betin, me amentuar me amin, pra u dojë ma i Zot, u të hullolla haledin. Zot o Zot i që është i falë, ma nuk dim të vemi tutje, ki më shirë dhe prama këtë lotë e këtë lutje. Gjithë abdin dhe salavatët, i adhurojnë pejgamberit dhe alimur dhe zajt, dhe dhe dritës i masherit. Dhe së fundi, kemi lutjen që bëhet për ndërë të Imam Aliut. Në emrin e Zotit të plot fuqishëm. Të falem o Zot, që këtë ditë ke bërë ditë gëzimi për gjithë kreaturat e këtë planot, me linjë dhe ditës shkëllqyllurën të alimit e zalt, në që vende madhushme, luani unë i vërtet, mbrojtësi rrugëstënde, shkatrimtarit të përbesme, përmasus jytë në gjithë faqin e dheut, i parisu me cilësi dhe të rinë nëre, për rritë e ti dhe të mërs ti, dhe të dashkimtarve ti, o Zot, falë në gabimet dhe të mërë dhe paqërim, shpëtore gjithë njëzin nga frikër të të mërët. Boje Zot të lini bura dhe istë mirë, që të qeverisë me dresi në mes popullë, dhe në bëj besnik, pandarë nga dritë alimit e zalë. Nga dhe dritë që ti vetë, o Zot, me madhin tënde e ki ishuar dhe shindruar. O shindar, o shpëtimtar, o bujar, o i bindur e i kulluar, o bashkët, i dinës Fatimes, o të shkimtarë profetit e flamurit ti, o zotnusit të rive të dukshme pa dukshme, o shkatrusi fortese e berit, o mbosit gjithë në ditë e gjykimit, o zotnusi bukuris dhe pjekuris, o zotnusi autoritet dhe seriositetit, o hati Hasanit dhe Husenit, o hati dheur, o ditë e shindëris dhe së vërtetës, o ti që prej qeles bite lavdimin la feta i la ali. Me përnësi të falem dhe të lutemi, mos të ndajnë nga dita jote, dhe bëj që gjithë njerëzia merituar nga lindja dhe imprendim, të shtohen në flamurin tënë, që është paqja, liria, bashkimi dhe vazhdim për gjithë. Pa mëshira jote rëndot një ata që duke ditur, traftojnë dhe shkelin ligjin dhe të didatuar. Pa mëshira jote rëndot një ata që për egoizm terrorizojnë dhe mbysin gjak njerëzin. O dritë e shëndërisë e parisu për vetë Perëndis në këtë gjithësi, dimtar, flamurtar dhe zëvënd si profet Muhammed, drita të një imame dhe gjithë shqitore në botë, me përnësit falem, për njëzë dhe mjeruar të bekët, të mjëtë në mes të ullë pa planë pa shtëpi,
për i bënjakët e jetimit, dhe më marë tyre, Zoti dhe për të dhime bekoft. Për lumëturinë e njëzit për tuar nga lindjen për edhim dhe për dashurinë e tyre, Zoti i bekoft. Për Shqipërinë e Shqiptarët, Zoti dhe nga zdit fort, lullëzim, barësi çdo punë, begati, shëndet, fuqit fort, karakter patundur, lavdi, ndere, mirësi dhe gjitha këto, Zoti e bekoft. Për lavdi, shëndetin e jetë e gjatë dhe lumëturinë e Kryetarit të Republikës Shqipërisë dhe për vëmër ditë të mbara, Zoti e bekoft. Për shëndetin e atetarëve të vërtet, shkrimtarëve, pedagogëve dhe gjithë nënkuesve e shtetit që punojnë për lullëzimin e Shqipërisë, Zoti e bekoft. Zoti e bekoft Shqipërinë dhe gjithë shqiptarët kudo që janë. Qofshin ti dhe Zoti na bekoft gjithë, amin. Faleminderit.